Kosova Cumhurbaşkanı nezdinde 6 yıldan bu yana Topluluklar Danışma Konseyi faaliyette bulunuyor. Topluluklar Danışma Konseyi çerçevesinde Boşnak, Sırp, Rom, Goralı, Aşkalı, Mısırlı, Hırvat ve Karadağlı yanı sıra Türk topluluğu da en iyi bir şekilde temsil edilmektedir. Ben ve daha iki üyemiz Türk topluluğunu temsil etmekteyiz. Görev süremiz 2 yıldır ve görevimizin ikinci yılında ben az başkan görevine seçildim. Topluluklar Danışma Konseyi çerçevesinde 6 grup çalışmalarını, ayrı ayrı gruplarda çalışmalarını sürdürmektedir ve ben de 2 yıldan bu yana istidam grubunun başkanı görevinde bulunuyorum. Bu grup çerçevesinde diğer gruplar yanı sıra gençlerimizin iş bulma olanaklarını arttırmak ve yeni iş yerlerin açılması için değişik kurumlara değişik talimatları da gönderdik. Türk topluluğu olarak bizler Topluluklar Danışma Konseyi çerçevesinde dilin korunması, iş bulma konusunda ve diğer konularda faaliyetlerimizi sürdürüyoruz ve tüm arkadaşlar ortaklaşa olarak bu yönde talimatları gönderiyoruz. Uloga konsultativnog veća za zajednice, ja više volim da preferiram taj izraz savjetodavnog veća za zajednice, je veoma značajna za pripadnike nevećinskih zajednica danas na Kosovu. A nažalost, nije dovoljno prepoznata kao takva mogućnost, a delimično smatrajući da sami predstavnici nisu dovoljno promovisali i sam sekretarijat i veće nisu dovoljno promovisali ulogu konsultativnog veća za zajednice i da njena uloga i značaj nisu doprli apsolutno do svakog građanina, pripadnika najvećinske zajednice, odnosno zajednice koju predstavljamo. Konsultativno veće za zajednice daje i te kakve mogućnosti pripadnicima manjinskih zajednica na Kosovu danas da prezentuju svoje probleme. Ne samo da ih prezentuju, nego je to jedan jedinstveni spoj gde ljudi koji su izabrani, koji su zajednice birale da na pozicijama gde se donose i kreiraju odluke u konsultacijama, saradnji, partnerstvu sa civilnim društvom, predstavnicima civilnog društva, mogu da budu nosioci rešenja ili bar oni koji doprinose rešavanju problema pripadnika nevećinskih zajednica danas na Kosovu. Konsultativno veće za zajednice, ja sam u tom veću kao predstavnica crnogorske zajednice u dva mandata, daje izuzetno puno mogućnosti u zavisnosti koga je zajednica izabrala za svog predstavnika. A značaj konsultativnog veća za zajednice, odnosno predstavnika zajednice u tom veću, je apsolutno na demokratski način jedan izbor i odražava volju građana, zapravo ko će ih predstavljati, ko uživa njihovo poverenje, kome daju legitimitet i ko kod njih ima kredibiliteta da ih predstavlja. Zato bi predstavnici civilnog društva, zatim ugledni građani i zajednice mogli apsolutno da budu i trebalo bi da budu oni koji će sutra zastupati interese svoje zajednice u veću za zajednice, ali im veće apsolutno, statut veća daje tu mogućnost. Savjetodavno veće za zajednice funkcioniše pod okriljem predsjednika Republike Kosovo, gde su zastupljene sve nevećinske zajednice koje žive na Kosovo. Savjetodavno veće za zajednice je sastavljeno od 26 članova. Srpska zajednica u veću je zastupljena sa 5 predstavnika, Bošnjačka i Turska zajednica su zastupljene sa po 3 predstavnika, dok Goranska, Romska, Aškalijska, Egipćanska, Crnogorska i Hrvatska zajednica imaju po 2 predstavnika u veću. Pored predstavnika zajednica u veću, svoje predstavnike imaju i institucije poput Ureda premijera, Kabineta predsjednice, Skupštine Kosova i Ministarstva za zajednice i povratak. Mandat Savjetodavnog veća za zajednice obuhvata obezbeđivanje mehanizma za redovnu razmenu mišljenja između zajednica i vlade.
pružanje mogućnosti zajednicama da u početnoj fazi daju komentare na zakonodavne i političke inicijative koje može da pripremi vlada, daju predloge na ovakve inicijative i traže da njihovi stavovi budu uključeni u relevantne projekte i programe. U okviru Savjetodavnog veća za zajednice postoje radne grupe koje se sastaju, znači, između dva sastanaka veća u zavisnosti od problema za koji se treba diskutovati. Savjetodavno veće za zajednice svoje plenarne sednice organizuje jednomesečno, gde se na sastancima diskutuje u vezi problemima sa kojima se susreću nevećinske zajednice na Kosovu. Kështë di konsultatit për komunitetet, bazën e punës vete kanë kushtetutën e Kosovës. Me këtë vlen përmendet fakti se bazën e punës vete gjën të ligji për mbrojtjen dhe promovimin e të drejtet komunitetet dhe të pjestarve të tyne. Antarësia në kuadrët kështë konsultatit për komunitetet është e parapame mbrana për mbrana ati ligjit që përmendet ma heret, po të njëjtën kohë, hapsin i lenë gjitha komunitetet me qenë përfasum ku adër të këshidë konsultative dhe me ketë komunitetet i Romë është i përfasum me dy antarë. Gjithsejt, përveç kryesisë që zgjidhet si mas procedurës regullë, gjithsejt momentalisht operohet me 6 grupe punuse, ku njerin grupë punuse u përheqiu në vetë, e që ka të bëjmë me qashtet komunitetetve Romë Shkari dhe Gjiptasë. Për krasim prej grupeve punuse tjera, grupi punus për qashtet komunitetet e Roma Shkari dhe Gjiptas, ndoshta, mujtë thëmë, kushtimisht ka punën pak ma të letë. Për arsysh se Kosova ka aprovu një strategi dhe plan të veprimit për integrimin e komunitetet e Roma Shkari dhe Gjiptas dhe të njëjtën ko bazë për punën tonë në kodër grupit punus është ai plan i veprimit. Me këtë duhet thëmë se në këtë mandat, për gjatë periudës kalumë, dikurët 19 rekomandime jenë hartu dhe jenë aprovu prej grupit punus, së dhe në udhëheqit dhe të njëtën kohë, dhe më thonë, aprovu si mas procedurave. Këshidi konsultativ për komunitete ka tendenës gjithmonë me mbrojti intereset e komuniteteve dhe pjestarve të tyne, jo njënit komunitet. Edhe ajo frymë gjithmonë, është e mirë se ardhën, të i pasë për asysh faktin që në të kaliumen gjithmon kër flitet për pakica, gjithmon është mendu për një pakic, apo është anashkallu ajo pakic tjetër. Unë, pjesmarin ti me në këshilë konsultativ për komunitete, e shohë se i shumë të mirë, si mundësit që ipet komuniteteve, për me dhani imputet e veta për legislacion edhe për rekomandime që janë mjaft profilizume dhe mjaft konkrete për arsysh se këto rekomandime, bazën e kanë në legjë, dhe legislacionin që është në fuqin në Kosovë, jep mundësi të kryot mundësi barabarte për gjithë pa diskriminim dhe pa dalime. Me këtë fryma e cila djemi në rrugë që të mbizetroj edhe aspirata jonë si antarësi e këshidit konsultativ, që ndronë në atë që këshidit konsultativ për komunitetet jep kontributin e ves gjithë shëshrisë kosovare, po të njëtën kujnë dimojnë njënitetit si komunitetit, a themashtu kushtimisht.